Përshëndetje, jeni me edicionin më të ri të lajmeve 21 minuta. Me fillim prej orës 20:45, sonte Kosova pre Turqinë në Fadil Vokri. Ëndrën shumë gjenerat shet Dardanët mund të realizojnë sonte. Në rast të fitores, Kosova kualifikohet në Kupën e Botës në futbol, që si vjetë mbahet në SBA, Kanada e Meksik. Dardanët kërkojnë falje që s'po mund t'i përmbushin të gjitha kërkesat për bileta. Ndodhemi në sheshin e Prishtinës, aty ku festa ka filluar herët për një ndër ditët më të rëndësishme që ka Kosova, ndeshja Kosovë-Turqi për të pranuar në kampionatin botëror. Bashkë do të shohim opinionet e qytetarëve dhe çfarë mendojnë ata për natën e sotshme. Mu kualifiku në kampionatin botëror. Edhe me vdek nuk po shkojnë me zhik. Shumë herët edhe mas festës manina kena me koll këtë Kosovën kena me. Bugün Kosova'ya geldik. Sot kemi ardhur në Kosovë. Miqësia jonë me Kosovën është shumë e veçantë dhe po na presin jashtëzakonisht mirë. Jemi shumë të lumtur që ndodhemi këtu. Ju uroj suksese të dy ekipeve. Që ma kona 1-0 se 2-0. Po ma shumë golla njep Kosova ma mirë, me qash jena të knoqën. Apo e ndjen që kemi me fitu sonte? Po. Çka do të bësh nëse e fiton Kosova? Me festu. 1-0 për Kosovë. E prisi të thotë gjithsesi Po, fiton. fiton normal. Shqiptar jemi ne. 2 krahat. Presëm, do shta ndikun pak të dhe për dëshirës, kem optimizëm se dhe fitur. Edhe veç fitore, kisholla si javë që rëzët i sytë me u. Në finale me Turqinë sonde, krejtë shqiptarë në botë. Ai që i thot vetë shqiptarë, merë frym, edhe nëse veç sërgjyshin e ka shqiptarë sonde me Kosovën. Qa po kena me fitu të këshurë, ma vëtë qysh, kena që me fitu, inshallah fiton Kosova. Po ajota. Po, 3-1 Kosovë. Ja, sot jakur, që 100 vjetë e kemi prit këtë ditë. Duhet me fitu pa tjetër. Besoj që ka me qenë shumë e hereshme dhe ka me qenë fitoria. I gëzohemi fitores. Nota historike joni është edhe kena me fitu 2-1. Do të ke zgjuar. Garantume. Mbështetje kombëtarës së Kosovës është dhënë edhe nga ambasada gjermane. Duke mbështetur me krenari Kosovën sonte, i gjithë ekipi ynë i mban gishtat e kryqëzuar për ekipin e Kosovës sonte. Një finale historike të fortë, të patrembur dhe gati për të bërë histori, ka shkruar ambasada gjermane në një postim në Facebook. Kosova luan sot ndeshjen më të rëndësishme në historinë e saj, atë kundër Turqisë në stadiumin Fadil Vokri në fillim nga ora 20:45 dhe një fitore eventuale do t'i kualifikonte Dardanët në kampionatin botëror në futbol 2026. Por ministri i rinisë dhe sportit Berim Gashani konsideron se në formacionin e Dardanëve mund të ketë hapësirë edhe për kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Në projtëse, a i do t'ishte, sepse edhe do t'i mbante vijnë e mbrojtjes që lek qyshe ka karakterin, po edhe do t'a formon të lojen për mes fushore tjerë edhe sulmusit në mënyrë briljante, kështu që unë do t'a shihja, nuk e kam prit këtë pyetje dhe s'kam mendu kur për njëherë për këtë, po aty do ta shihja, sepse është ndërtues i vepër. Hulumtuesi në Institutin e Kosovës për drejtësi Naimi Akaj tha se vendimi gjykatës kushtetuese, e cila ka hedhur poshtë kërkesën e kryeparlamentares Albulena Haxhiu, ka qenë i pritshëm. Sipas tij, kryeparlamentarja Haxhiu kishte gabuar me një kërkesë të tillë për shkak se ekziston një vendim i gjykatës kushtetuese i vitit 2016, i cili ka përcaktuar se është në vullnetin e deputetëve që të qëndrojnë në sallë apo jo gjatë votimit për presidentin. Gjykata kushtetuese faktikisht nuk e mori për bazë kërkesën e Albulena Haxhiu, duke thënë që është vendosur më parë që deputetët nuk mund të
urdhërohen që të qëndrojnë në sallë përveç në fazën e konstituimit të kuvendit. Çka ka qartësuar ky vendim fillimisht? Fillimisht ne si IKD kemi treguar që nuk është e nevojshme një kërkesë e tillë të dërgohet për në gjykatën kushtetuese, sepse dihet që me aktgjykime të tjera është konfirmuar se deputetët e Kuvendit të Kosovës nuk mund të detyrohen të marrin pjesë në seancë dhe të votojnë për kundër abstenim, veçanërisht tek presidenti edhe tek votimi për qeverinë e Kosovës. Në rastin për vendimin për konstituimin e Kuvendit të Kosovës, po gjykata kushtetuese ka urdhëruar në dispozitiv që deputetët duhet të qëndrojnë në sallë, të votojnë për ose kundër, por vetëm tek rasti i Kuvendit të Kosovës. Në rastin e votimeve për zgjedhje të ndryshme, tazëm për presidentin, për qeverinë, për organet e ndryshme kolegjiale dhe individuale që Kuvendi i Kosovës i emëron ose i zgjedh, aty nuk është e detyrueshme. Pra, një kërkesë e tillë që është prezantuar në ditën kur është propozuar dy kandidatët për president të Kosovës, kërkesa e zonës Azije nuk ka qenë e drejtë, sepse deputetët nuk mund të detyrohen të votojnë për kundër ose abstenim për ndonjë kandidat për president të caktuar. Pra, nuk do duhet të bëhej kërkesa po në seancë, por edhe në drejtim të gjykatës kushtetuese. Ato që kemi thënë më herët u konfirmu edhe nga ana e gjykatës. Bie kjo që pa një marrëveshje politike është vështirë të gjendet një zgjidhje në rrethana të tilla? Në secilin rast burim, siç është thënë edhe nga ana e gjykatës kushtetuese, ajo nuk mund t'i trajtoj çështjet të cilat mund janë subjekti i mosmarrëveshjeve ose mungesës së marrëveshjeve politike. Në rastin aktual nevojitet një marrëveshje politike për ta zgjedhur një president dhe kjo marrëveshje politike përgjegjësia kryesore bie mbi partinë e parë, mbi lëvizjen vendosje që të gjej shteg se si të arrijë kjo marrëveshje politike. Ajo që kemi parë deri më tani nuk është dukur se lëvizja vendosje po tenton të ketë një marrëveshje të qartë dhe transparente në mënyrë që ta bjerë një president dhe që të mos shkojmë në zgjedhje. Faleminderit. Ish generali i FSK-s Kadri Kastrati tha për Radio Televizionin 21 se dërgimi i FSK-s në Gazë është një mundësi e mirë për avancimin e FSK-s në aspektin ushtarak. Veç kësaj, sipas Kastratit, pjesëmarrja e FSK-s në stabilizimin e Gazës ka pojena pozitiv edhe në aspektin politik, por edhe diplomatik të Kosovës. Deklarata e Kastratit pasoi miratimin e vendimit për të dërguar në Kuvend projektligjin për dërgimin e trupave të FSK-s në Gazë. Kosovën është një rast shumë i mirë për avancimin e forcat tona të armatosura në një operacion siç është ky mirëmbajtja e paqes apo operacion i natyrës që NATO-ja në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës i ka gjithandej, por ky bordi i paqes i cili e ka miratuar dhe presidenti jon ka qenë atje prezente në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është zotuar që ne si Kosovë do të marrim pjesë me forcat tona të armatosura dhe dje është vendos. Tash varet prej komandantit të kësaj force që do të vendoset në Gaza, është një general amerikan, se çfarë aftësish dhe çfarë numri do të kërkon në drejtim të Ministrisë Mbrojtjes dhe drejtim të forcat tona të armatosura për të marrë pjesë atje. Është një çështje shumë e mirë sepse në aspektin politik Kosova ka një avancim, në aspektin diplomatik gjithashtu, por në aspektin ushtarak morën edhe një provojë shtesë si forcat të armatosura, një provojë në operacionet të tilla siç është mirëmbajtja e paqes atje në Gaza, ka një rrezikshmëri bukur të lartë sepse po shkojnë atje ku ka edhe mjetet pashpërthyera, shumë raketa, shumë bomba janë shprazë në atë qytet, ka ndoshta edhe grupet të armatosura që janë aty dhe për rreth Hezbollahu dhe grupe tjera të armatosura që kanë qenë në luftë me Izraelin, akoma nuk janë çarmatosë gjitha, por forcat ushtarake e dinë këtë, përgatiten psikikisht dhe ushtarakisht që t'i përballojnë çdo sfidë të mundshme në rrugtim për të realizuar një mision të tillë. Sa ka vend për shqetësim kur i përmendi këto rrezikshmëri? Po jo, nuk ka vend për shqetësim, ushtrit përgatiten për çdo sfidë
dhe janë të përgatitura. Edhe në aspektin ushtarak, këto ka treguar, forcat tona e kanë treguar edhe 2 misione që kanë qenë jashtë Republikës Kosovës, 2 ushtrimet e fundit që janë bërë më të mëdha në Evropë, është European Defender 23 dhe 25, kanë treguar gatishmërinë shumë të lartë ushtarake. Mendoj që forcat tona të armatosura në koordinim dhe në ambrellën e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, sepse atje mendoj që do të jetë në ambrellën e këtij shteti, do të kryejnë detyrat me profesionalizëm dhe nivelin më të lartë. Është një dobi shumë e madhe se ne si Kosovë po tregojmë se deri më tani kemi konsumuar siguri dhe duke falendëruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe partnerët e tjerë evropian që kanë përgatitur këtë forcë, kanë ndihmuar që të ngritet në aspektin operativ, tash po e tregojnë që mund me dhonë edhe me qenë edhe kontribues në përpaqe në çdo vend botës, ashtu që po dëshmon edhe tash në gazë që do të shkojnë. Kur do të shkojnë dhe si do të shkojnë, sigurisht që do të vendoset në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rritja e çmimit të naftës në Kosovë gjatë 2 javëve të fundit ka qenë ndjeshme, duke arritur sot në 1.82 euro për litër. Ky nivel i lartë po ndikon drejt për drejt në buxhetin e qytetarëve, duke rritur kostot e përditshme. Si një vend që varet kryesisht nga importi, Kosova mbetet e ekspozuar ndaj luhatjeve në tregjet ndërkombëtare. Zhvillimet globale, veçanërisht tensionet në lindjen e mesme, reflektohen shpejt në çmimet vendore. Për qytetarët, këto dinamika përkthehen në shpenzime më të larta në jetën e përditshme. Çmimet e naftës kanë shënuar rritje rekord, duke arritur deri në 1.82 euro për litër dhe duke shkaktuar presion mbi ekonominë dhe transportin. Po është ngriti, është mirë, po çfarë më bota është. A mendon ti se duhet me ndërhy qeveria? Po desh me ndërhy, i uflit që me ndërhy, po s'ka ndërhy hala. Po është krizë, është shumë i paballueshëm. Shumë të larta. Edhe komplet e pakuptueshme. Se mundet më bëhet zgjedhja me heqjen e përkohshme të akcizës, qoftë edhe për 2-3 muaj derisa të kalon kriza. Sipas kryetarit të shoqatës së naftetarëve të Kosovës, Fadil Berjani, Kosova vazhdon të ketë çmime më të lira në rajon. Po, qytetarët janë duke u shërbyer me çmime më të lira në rajon. S'po mundem me paragjyku se çfarë çmimesh do të kenë në ditët në vijim, se po ka lëvizje në Berdhë dhe në tregjet ndërkombëtare. Çmimet sot me pakicë sillen përafërsisht. Dizel 1,74 cent deri në 1,82 cent. Benzin 1,40 cent deri në 1,44 cent. Çmimi furnizues të premten me shumicë ka qenë 1,74 cent. Çmimet do të ulën pasi të ndërpritet lufta. Ndërsa nga kompanitë e derivateve thonë se nëse qeveria largon komplet aksizën, nafta në Kosovë mund të dalë në 1.40 euro për litër. Ne sot kemi çmime të rreth 1.76 përafërsisht. Nëse heqet akciza, të llogarisë akciza është 36 cent dhe përfshi edhe të veshën mbi akcizën, ajo e kalon në 40 centshin, që do të thotë nëse i shek sot i çdosh me euro, nëse heqet komplet akciza, i çdosh me euro dikon rreth 1,40 cent. Ne nuk presim një rrëmje të shpejtë, ne presim që, nëse do të ketë një lloj paqe në lindje, atë të fillon të stabilizohet dhe një rrëmje graduale, mirë, por jo një rrëmje aq të shpejtë sa pretendohet. Rritja e vazhdueshme e çmimit të derivateve të naftës në Kosovë po sjell probleme qytetarëve e veçmasbojgjeve që kanë filluar mbjelljen pranverore. Tarifat e reja të energjisë elektrike të parapara të hynë në fuqi më 1 prill pritet të shtyhen deri më 1 maj, ka bërë të ditur kryesuesi i bordit të zyrës regulatorit për energji, Ymer Fejzullahu. ZRE-ja bën shqyrtimin dhe përcaktimin vjetor të tarifave të energjisë elektrike, të cilat zakonisht shpallën më 1 prill dhe vlejnë deri më 31 mars të vitit pasues. Rritja e çmimit të rrymës është kërkuar nga operatori për furnizim me energji elektrike, operatori i sistemit transmisionit dhe tregut dhe kompania për distribuim të energjisë elektrike në Kosovë. KESCO ka kërkuar rritje mbi 20% të tarifave të energjisë elektrike për vitin 2026,
por nga ZRE-ja thanë se ende nuk ka ndonjë shifër se sa do të jetë përqindja e rritjes së çmimit. Zyra e regulatorit të energjisë elektrike përmes një komunikate për media ka njoftuar se gjykata kushtetuese e ka shpallur të papranueshme ankesën e PDK-s për çështjen e liberalizimit të tregut të energjisë elektrike. ZRE thotë se kjo e konfirmon ligjshmërinë e vendimeve të ZRE-s sa i përket këtij procesi. Ky vendim konfirmon ligjshmërinë e vendimeve të ZRE-s dhe të procesit të liberalizimit të tregut të energjisë elektrike në Kosovë, njofton ZRE. Komuna e Prishtinës ka marrë vendim që të ndaloj ekspozimin e mallrave në hapësira publike. Vendimi i komunës thekson se dyqaneve u ndalohet të ekspozojnë mallra në trotuare, rrugë, sheshe publike dhe çdo hapësirë tjetër publike, pa leje përkatëse nga organet kompetente. Nuk ka më mallra në trotuare, nuk ka më bllokim të rrugëve, nuk ka më zënje të hapësirave që u takojnë të gjithëve. Këto hapësira janë për të ecur lirshëm, për fëmijët, për familjet, jo për të uzurpuar, ka shkruar kryetari Përparim Rama në Facebook. Në 27 vjetorin e masakrës në Pastasel të Rahovecit, në kujtim të viktimave u kërkua drejtësi. U vënë pas se ajo që ndodhi në këtë fshat është krim kundër njerëzimit. Është shënuar 27 vjetori i masakrimit të 106 qytetarëve në Pastasel të komunës Rahovecit. Kryeministri Albin Kurti tha se viktimat u vranë vetëm pse ishin shqiptar. Kurti shtoi se kujtesa për këto viktima nuk mjafton vetëm nën kujtime, por duhet të bëhet drejtësi. Sipas tij është detyrë e institucioneve të drejtësisë që këto të shndërrohen në aktakuza. Krim kundër njerëzimit. Ndërta kishte edhe fëmijë, djem të moshës 13 deri në 17 vjeç, të cilët të rrohur e torturuar i rreshtuan përballë vdekjes dhe i vranë pa mëshirë duke vrarë ëndrat e një brezi të ri. Kishte edhe pleq burra me plesë bardhë në kokë, simbol i urtësisë dhe i traditës sonë kombëtare. Në atë ditë bashkë me ta u goditën rënjet e trashëgimia, u goditën fëmijë e pleq, fillimi dhe vazhdimësia. Ndërkaq kryetari i komunës së Rahovecit, Smaj Latifi, tha se ajo që ndodhi 27 vjet më parë në këtë fshat është krim kundër njerëzimit. Të vranë me urdhër dhe me plan ushtarak e policor, 106, as më shumë as më pak, burra të rinj, djemende pa ju gjershitur mustaqet, pleqet të sëmur, njerëz që ishin dorëzuar fatkeqësisë së tyre. Mirë po, pushtuesit Serb të jetur për gjak shqiptare hynë këtu dhe e bën plojen. I plaçkitën e me pasi dojën shtëpit e fshatarëve. Grabitën gjithçka që mund të grabitej, rrahën e torturuan njerëzit që nuk kishin mundësi të mbroheshin. Fjalën e mori edhe i mbjetuari i kësaj masakre Tahir Krasniqi, i cili rrëfeu momentin e plagosjes së tij dhe se si forcat serbe i kanë pushkatuar civilët shqiptar. Me 31 mas po më kujtohet ajo ditë sukur sot, kur janë orë forcat serbe, na kanë rrethuar edhe i kanë do gratë prej burrëve, edhe fati që e kemi pas një farë përregje, ne aldekunja 2 metra, na vinshin plumet e pushkatimit tyve, lloj pushkatimit, me tenka, me autoblinda, na ishëm në atë farë përregjin, na shkojshin Sipri. Më 31 mars 1999, forcat serbe vranë dhe masakruan 106 persona nga ky fshat dhe zonat përreth. Pastasella u sulmua nga forcat serbe, të cilat vendosën tanke në kodra dhe deportuan brenda fshatit. Civilët u përpoqën të gjenin stre, u rrethuan dhe u detyruan të dorëzoheshin. Gratë dhe fëmijët u dëbuan, ndërsa burrat u ndanë në grupe dhe u ekzekutuan me armë automatike.
Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka kujtuar masakrat në Pastasel të Rahovecit dhe në burim të Malishevës. E para e vendit ka thënë se 106 civil të pafajshëm u masakruan nga regjimi gjenocidal i Serbis më 31 mars 1999. Ajo tha se kjo ishte një akt i qëllimshëm kundër jetës, dinjitetit dhe vetë ekzistencës së një populli. Kryetarja e Kuvendit të Kosovës Albulena Haxhiu ka thënë se masakra e Pastaselës është një nga plagët më të rënda të luftës në Kosovë. Ajo ka thënë se të vrarit në këtë masakër ishin njerëz të zakonshëm. Nga kjo masakër mbjetuan vetëm 13 persona, dëshmitar të një krimi që nuk do të harrohet. Përkulemi me respekt të thellë para të gjithë të rënëve për lirinë e vendit, lavdi ka shkruar Haxhiu. Në Pastasel të Rahovecit, kryetari AK-s Ramush Haradinaj së bashku me Smail Latifin, familjar dhe bashkëpunëtor, nderuan kujtimin e 106 martirëve të ekzekutuar nga ky fshat dhe nga fshatrat përreth, të strehuar aty për t'i shpëtuar barbarisë së armikut. Të njëjtin fat e patën edhe 42 shqiptar të pafajshëm nga fshati Burim i Malishevës. Përmes një postimi në Facebook, Haradinaj tha se plumbat nuk ursyen të moshuarit as gratë e fëmijët, duke lënë plagë të thella për familjet e tyre. Dhuna në familje vazhdon të mbetet fenomen shqetësues në Kosovë, ndërsa në 75% të rasteve gratë janë viktima. Kështu u tha në tryezën organizuar nga grupi për studime juridike dhe politike me temën një vlerësim mbi trajtimin institucional të rasteve të dhunës në familje, si u trajtuan gjatë vitit 2025. Prokurorja Laura Pula dhunën në familje konsideron sfidë serioze për shtetin e së drejtës. Ajo vlerëson se reagimi institucional karshi këtij fenomeni nuk është vetëm detyrim ligjor, por edhe moral e shtetëror. Unë konsideroj se dhuna në familje është një nga sfidat më serioze të shtetit të së drejtës dhe një provë reale për funksionimin e drejtësisë penale në çdo shoqëri demokratike. Gjithë bindemi se ajo nuk ndodh në hapësira publike, nuk mund të ndodh në këtë sallë, nuk zhvillohet as para kamerave, ajo ndodh në heshtje pas dyrëve të mbyllura, aty ku viktima shpesh mbetet e vetme përballë fritjes, presionit dhe dhunës së vazhdueshme. E përkundër që sistemi i drejtësisë ka bërë përmirësime në trajtim të rasteve të dhunës në familje, drejtoresha ekzekutive e grupit për studime juridike dhe politike, Njomza Arifi, thotë se ka ende sfida. Dhuna në familje vazhdon të mbetet shqetësim në Kosovë dhe shumica e viktimave janë gra, këto janë edhe të gjeturat e raportit ton. Ndonë se ka pasur përmirësime ndër vite sa i përket trajtimit të rasteve të dhunës në familje dhe dhunës në baza gjinore nga sistemi gjyqësor dhe prokurorial, ende ka probleme dhe sfida strukturore të cilat kërkojnë natyrisht vëmendje të mëtutjeshme si nga sistemi ashtu edhe nga institucionet e tjera. Ndërsa menaxheri i projektit Liridon Salihi deklaroi se forma më e përhapur e dhunës në familje është ajo kundër gruas, e cila prin me gjithsej 75% të rasteve. Sipas tij, sfidë mbetet implementimi i legjislacionit ekzistues. Raporti thotë se numri më i madh i rasteve të raportuara të dhunës në familje janë nga rajoni i Prishtinës. Gjetja kryesore nga ky raport është se dhuna në familje mbetet një fenomen shqetësues që prek të gjitha grup moshat e shoqërisë, nga themitur deri tek personat e moshës së shtyr. Forma më e përhapur e dhunës në familje është dhuna ndaj grave. Me vonë do të shohim se rreth 75% e viktimave të dhunës në familje rezultojnë të jenë gra, ndërsa 25% janë burra. Raporti tregon se sfiduese mbetet politika ndëshkimore, ku vetëm në 14% të rasteve shqiptohet dënimi kumulativ. Në këtë tryezë kishte edhe përfaqësues të Këshillit Gjyqësor të Kosovës, të cilët deklaruan se gjykatat rastet e dhunës në familje i trajtojnë me urgjencë. Raporti i grupit për studime juridike dhe politike për trajtimin e rasteve të dhunës në familje tregon se moshat më të prekura janë 20 deri 50 vjeç, ndërsa në 50% të rasteve dhuna në familje ndodh mes çifteve, duke mos përjashtuar edhe raporte tjera familjare. Informacionet më të reja në çdo kohë i gjeni në portalin tonë rtv21.tv. Mirëmbëjtje.